Po, te Iliri, çfarë pëlqeve kështu si fillim? Si fillim sy të kaltërt të ti. Vërtet. Ishin. Pashë. Edhe muzika është vërtet që na ka bashkuar. Mirë po, ka ardhur më vonë jetë. Ka ardhur më vonë jetë. Mirë po, ato se di, më duket që ka qenë çapkën i gjeneratës, ka qenë djalë simpatik, ka qenë djalë i kohës. I lazru. E i lazruar pak, por... I lazruar, do të t'i lastuar. Ta ma lashtuar, ko ja. Shto. Por gjithës si për ty bënte sakrifica. E, bënte sakrifica. Para se gjithash, ajo mitësia jonë është në kalimin e viteve shëndruar në dashuri, edhe me ndoj që ka qenë një përparësi shumë e madhe në jetë. Sepse sot brezat e ri më duke që nuk e kalojnë fazën e njohjes së mirë. Ne kam pas fatin që në një periudhë kohore, ndoshta e çuditshme për këtë ambient flitet, por ne edhe kemi bashkëtuar një kohë. Mm-hmm. Si student kemi pasur një banesë ku edhe mësonim. Në të gova kemi gjetë gjithmonë arsye. Kemi qenë gjithmonë arsye të jemi bashkë. Se nuk ka qenë Kosova kaq liberale. Bashkëtesa ka qenë një verzion i dashur për neve dhe i mirëpritur.